nderu si pjesa më tërheqëse dhe më e rëndësishme e fytyrës, veçanërisht tek femrat. Teksimi i disa detajeve të vogla në fytyrë shumë shpesh na bën të ndihemi mirë dhe rehat. Përveç flokëve dhe grimit, rëndësi të veçantë po i kushtohet edhe çerpekëve. E Floriana po na shpalos më shumë detaje sa i përket mbjelljes së çerpekëve. Atëherë fillimisht kemi me pastru çerpikun, edhe me përgatit për mbjellje. Pastrojmë me një make-up remover që është pa vaj, në mënyrë që më ka pjesa e vajet dhe çerpiku e gjitha. Edhe përgatitet për mbjellje. Mandej vendosim këto pamukat pec, është një të nko edhe mask për çerpikun. Në atash kemi përfundu mbjelljen, mbjellja është bo fje për fje. Tash është në bushit të rësyri me çerpik. Ajo që e bën të veçantë këtë femër është përkushtimi që e ka për punën e saj. Në 2 vjet eksperiencë, Floriana me shumë dashuri e pasion, ka treguar talentin për mbjelljen e çerpekëve. Unë punoj me mbjelljet e çerpekëve që 2 vite, kam dyqanin tim. Fillimet kanë qenë pak më të vështira, për arsye se është profesion që don shumë përkushtim, mirë po me kalimin e kohës, tashmë gjithçka është shumë e lehtë. Si pas Florianës, qëndrueshmëria mbjelljes së çerpekëve zgjat një muaj, varsisht nga përkujdesja e tyre dhe mënyra e pastrimit të syve. Mbjellja e çerpekëve fillon sparim me pastrimin e çerpikut, mandej mbjellet fije për fije, një fije artificiale, një fije e çerpikut natural. Qëndrueshmëria është nga 5 deri në 7 javë. Kur jemi tek detajet, çerpekët janë më problematikët. Nëse nuk mirëmbahen si duhet, atëherë mund të bien dhe të dëmtohen. Për ata që kanë çerpik të rrallë të shkurtër, Bloom Studio Prishtinë ofron çerpik natyral e shumë të rehatshëm për syrin. Një procedurë jo e zakonshme zgjat 40 minuta. Pasi që e mbjellim, dy ditë nuk do t'i pastrojmë me ujë, nuk do të përdorim vaj, është mirë që mos të përdorim liner ose produkte kozmetike që kanë përbërje të vajit. Duhet t'i pastrojmë një herë në ditë, është më e rëndësishme pas 2 ditëve, për arsye që dezinfektohet çerpiku, pastrohet, largohen bakteriet dhe është shumë e lehtë me mbajtje. Çerpikët mund të shkaktojnë edhe alergji. Andaj preferohet që pas 48 orëve të pastrohen. Zakonisht alergjia reagon shumë shpejt, 2 deri në 3 sekonda, nëse veç është alergji nuk mundesh me bën mbjellje hiç. Nëse ke produktet profesionale, punon në mënyrë profesionale, atëherë nuk do të ketë asnjësi. Prandaj nëse dëshironi të dukeni bukur dhe elegante, Bloom Studio Prishtinë ju ofron zgjidhjen e duhur.